8 të vdekur në mesin e të cilve edhe një fëmijë. Është bilanci i një sherri familjar në një qytet në shtetin federal amerikan Ohio, që më pas rezultoi me të shtënë armësh. Lajmi është bërë ditur nga policia vendase. Shefi i policisë në qytetin Copley, Michael Muir, deklaroi për një televizion lokal se një person ka shtënë me armë zjarri dhe ka vrarë 5 persona, ndërsa më pas në afërsi të vendit ku ka shtënë fillimisht, vrau edhe 2 të tjerë, para se policia ta vriste atë në vetëmbrojtje. Po sipas këtyre burimeve, në mesin e të vrarëve është edhe një djalosh 11 vjeçar, ndërsa gjithashtu është plagosur edhe një tjetër person, transmeton agjencia e lajmeve Associated Press. Autoritetet nuk kanë dhënë informacione për shkaqet e sherrit apo rrethanat më të detajuara të ngjarjes. Copley, një qytet me rreth 14.000 banor, gjendet në veri lindje të shtetit Ohio. Mediat lokale në shtetin amerikan të Ohios thonë se një person i armatosur qelloi për vdekje 7 persona, përfshirë edhe një djalë 11 vjeç, përpara se të vritej nga policia. Të njëjtat burime thonë se ngjarja ndodhi pikërisht në Copley Township, një qytet i vogël në veri lindje të Ohios. Shefi i policisë në qytetin Copley tha se motivi të shtënave nuk është i njohur ende, por nuk përjashtohet mundësia që shkaku mund të ketë qenë pikërisht mosmarrveshja familjare.